A të kanë pëlqy ma shumë ushqimet e bashkëshortës a të nonës? E valloj të dyjave. Zajtë të gëzë dhe ndryshe. Po, Arioni në shpi është një babë që e bën hallaka me të dy fëmijët. Do me thonë... Po i bësh telashe bashkëshortës? Po, për që me bëj, ju kena bo të reshta. Edhe luj me ta kom qef, do me thonë maksimum, se ka njerë nuk më bjen më pa, nështë gjatë ditës, se ku shkoj natën, do me thonë desa ti lodhi me qitë në gjumë, luj me ta. A i ndimon? A i ndimon bashkëshortës? Po, që stana që më takojnë mu me knaqësi të madhe, pse jo. Edhe ku diçka kur ajo nuk mundën e bëj me qef, qatë sa ditën, është s'më mi punu do punë që që kanë nonat tona, për Ka i ndimon, zakonisht? Shka të ka nevoj, pak rëndësi ka me fshia, me që ato që i thonë, që ka dhëmë qysh me ja bo, dhe se ka raste nështë se di që të me ja bo, a për me fshi, nuk ka problem, po disa sene tjera që... Me pregadit, a din Goldi? Jo, s'di, valla. Me porosit di, me pregadit, nuk di, edhe kom, për shembull me dalë me blejtë shka, ose aty pritoj, pa, do me thonë, pa dyshim hiç, kështu që shkoj, shka do të që muj, po thom, mënona me bo, a fëmijëve kom qef me kushtu kohë shumë. Në shpi kush pregadit, bashkëshortja apo nëna juaj? Ja, bashkëshortja, nusja. Po. A të kanë pëlqy ma shumë ushqimet e bashkëshortës a të nonës? E valloj të dyjave. Zajtë të gëzë dhe ndryshe. Po, ja, ta shkone... Se s'ka bukë në shpi. Ja, jo, gjithmonë më rrinë gati edhe gëzona, po them. Gëzona që jena njoft, gëzona që e kam edhe inshallah do në Zoti më plak bashkë me të në të mira. E, një mesazh shumë bukur e japë përmes ekranit për bashkëshortën.